Sa të mira, sa të mira, si e mbëlsira. Ore, shikon qupat e apo? Shumë më vla, nuk i shoh fare qupat. Kam hallin e shtëpis. Oh? Aty e kam mendjen edhe çdo gjë ke shtëpia. Pse? Ja bizjar. Ja bizjar. Bie zjarri. Po bie zjarri, se po bie. E, pra, po, po si ka zjarri, ku do mbytesh, motori? Ore, po qa mi thua mua gjitha këto, unë po them aty e kam mendjen. Jo, unë po them vetëm këta. Shkote si gali, po? Ti edhe gjithë shqiptarët që nuk e keni siguruar akoma shtëpin ose pronën tuaj, dhe e di me sa sigurohet Dori. Sa? Me 1 euro metri katror. 1 euro metri katror. 1 euro. Hec ti karikatura e ditës. Ta shti i shikon në zonjat, presi në bebe, bebe, kurse ky... Prit ka, apo e ka na birra kjo? Birr, jo më dhaj, paska pi birr. Qa ka tjel? A i paska hongër birrat me gjithë shishe. Unë jam rehat për vetën time. Se? Pi energjike dhe jam qun energjik. Qa piti më? B52 shdori. Nejse, femrës vetëm dy gjëra nuk duhet i përmëndësh. Po fare, moshën 1 dhe filtra 2. Me filtra... Kjo mund të bëjmë regulira aty. Puna është me filtra, me filtra, është gjithë filtra aty. Me filtra? Po ku e shoh fytyrën e vajzës, shoh vetë. Ajo nuk është fare me filtra. Së është me filtra? Jo. Po është me filtr kamera direkt? Me sa duket nuk merr vesh shumë nga editimi. Po çpate mo gaz çpate. Asnjë filtr nuk ka bër vajza. Jo, o gaz. Shiko, unë një herë i përmenda filtrat nuses në shtëpi, edhe më rrau 3 ditë rresht. Lëre gaz, mos i jep gaz kot. Mi, ajo ka një snus të vogël edhe pak ka pak kontrast edhe brightness. Nuk ka asnjë lloj filtri, unë nuk i përdor filtrat asnjë Instagram, asnjë. Me sa duket nuk merr vesh shumë nga editim. Janë punë të thella këta. Dëgjoj çupën se çupa thotë që çunat sot janë bërë si pjeshka. Edhe pjeshka na bëte, e po na kafshoni pra. Kan bërë çunat më pjeshka se goca. Nuk po flasim për pjeshka, po flasim për nektarina, ne po ide. Nejse un për vete jam si dardha e kam bishtin në mbrapa apo para. Ore nga e ka dardha o vlla. Po pse më pyet mua vlla, un jam pjeshk, ku e di un? Është super ofendim të thuash pjeshk, e kupton çfarë do të thotë kjo gjë? Është shumë ofendim. Un pëlqej shumë pjeshkët. Po dhe shumë se të gjitha pjesë të leopardat. E more vesh një ore, ej, ku i bën ardit gjebreja këngët? Po në studio do i bëj, se në kuzhinë s'do i bëj. Jo, në dush. E merë ardit i vetë në telefon. Gjo, thot Altin, unë e bëra këngën, thot e bëra në dush. Se ka të mbet. E bëra në dush, thot këngën, me erdi melodia, thot tak, tak, tak. E kam gati, do të shkojmë në studio, do të shkojmë tek Piro. Ta që va të regoj këngë në piano, thot edhe ta dëgjojmë edhe ta mendojmë realizimin. Ah, lumë si arditi. Ah, lumë si arditi po e drejt që ka krimtari edhe në dush edhe ku do edhe. Jo, mor, jo, lumë si arditi që ka uj dhe lahet. Unë shkova 4 muaj pa ular. E merë arditi vetë në telefon. Gjo, thot Altin, unë e bëra këngë, thot e bëra në dush. Tani kalojmë tek Xhaxhiu. Çka ka Xhaxhua? Doli për peshkë dhe nuk kapi peshkë, po kapi një njeri. Kjo dhe shumë pyetje të tjera. Do t'i drejtoj të ftuarit tim, në të cilin e kam peshkuar rastësisht në këto ditë. Pse i peshko ka të ftuarit ky? E, Xhaxhiu është peshkatar i vjetër. O si ka mundësi mër vlla? Unë për veten time sa herë dal për peshkë, ka peshk jo njerës. E, po nuk je si Xhaxhiu ti, Xhaxhiu është mjeshtër. Kjo dhe shumë pyetje të tjera. Do t'i drejtoj të ftuarit tim, në të cilin e kam peshkuar rastësisht në këto ditë. Ky ishte fix fare dhe për sot. Edhe ti, qovë se jetë qunë, tamam. Po ma jepi birë, vla. Oh. Ma jepi vla se ja kërkova ti shoku tjetër i tender s'ma dha. Jepi birë pak të në. Jep Lali Alamet birë. Qar? Elbar Vajs. O, birë për miqë të vërtet. Trazoje, tunde, pije, vla. O, shpok, noqë e mi, knoqë mi, knoqë mi. Ku ka si Elbar? Knoqë mi, knoqë mi.